gërë respekti pozicioni regullë që momentin e shërbimin nga Joao Felix ka të duar disa herë të të saj sfide me këto pasime të ti me prekin e partë të topi të reshove të skuarës ja dhejme në fund realizohet Ahe Korea i pari gërë në kupën e mbretit. Qërë të shmëve nëse do të gjithë forësën kur të da